Po sot është 1 shtatori, është dita e dëshmorëve të komunës së Voshtrisë. Jemi këtu bashkë me familjarët e dëshmorëve, me invalidët dhe veteranët e luftës së Voshtrisë Trimtare të Kosovës, me përfaqësues të institucioneve, me përfaqësues të shoqatave të dalë nga lufta qendrore dhe vendore, por kemi edhe generalet që kanë udhëhequr luftën, domethënë generalin e zonës operative të Shales Raman Rama dhe kemi generalin nga Shqipëria Kudis Ilame. Është një ditë e veçantë, është një ditë që dëshmonë se një popull që ka dëshmurë ka lirinë, por e ka dhe të armën. Kështu që populli unë ka dëshmurë, ka të armën, por këtë të armën do të ta forcojmë dhe ta trashigojmë brez pas brezi. Kjo ditë është jashtëzakonisht e rëndësishme, sepse na kthen në memorien tonë luftën e lavdeshme të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, gjakun e derdhur për liri dhe pavarësi. Janë përmi 13.000 vete të vrarë për këtë liri që kanë dhënë jetën, prandaj është shumë e rëndësishme që edhe gjeneratat e reja me ditë të kaluarën për me e pas të trazuar rrugtimin për të ardhmen. Faleminderit. Sot është dita e dëshmorëve të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës të komunës Voshtrisë. Ne kemi 73 dëshmorë të cilët kanë rënë anë mban kudo në përbetejet e Kosovës. Kemi në Dugagjin, kemi gjithë komunën andej. Prandaj ne sot kemi filluar me aktivitete qysh herët mëngjes me karnivalin e fëmijëve, sepse borxhi ynë dhe obligimi ynë të ndrojmë dëshmorët e kombit, sepse duke ndëruar dëshmorët e kombit ne ndrojmë edhe luftën tonë të lavdishme të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës. Unë më tepër nuk deshta pa mirë po edhe njëherë lavdi dëshmorëve të kombit, lavdi të gjithë të rënë për njëri. Tash për orës 12 kemi edhe akademin ku atje du të bëhet akademi Solene për ndërë të kësaj dite. Faleminderit.